Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se erdhët në Klik, emisionin debatues në Radio Televizionin 21. Nesër është paraport të mbahet seanca ku në rend ditë është ratifikimi i demarkacionit të kufirit me malin e zi dhe lajmi që nga tentimi i fundit për ta mbajtur këtë seancë deri në tentimin e radhës është pikrisht që lidhja demokratike e Kosovës është pajtuar me AAK-n dhe me partitë e koalicionit që duhet të ekzistojë një formulim i cili i knas të gjitha palët dhe si këtill LDK-ja i ka premtu votat për nesër, sidoqoftë ajo që deri më tani dihet është që votat e nevojshme, gjithsesi numri prej 80 votave nuk është arrit ende rreth qëndrimeve të LDK-s për këtë çështje, për ngjarje tjera që zhvillohen nesër. Kemi parasysh që në Kosovë vjen një delegacion i lartë i Bashkimit Evropian dhe çështje tjera aktuale që ndërlidhen me opsionet e kësaj partie në raport me ngjarjet politike ditore. Do të bisedojmë sonte në studio, do të prezantoj dy deputet e kësaj partie në të majtën time, fillimisht Driton Selmanaj, përshëndetje, mirë se erdhë. Mirë se gjeta, faleminderit. Me mua në studio në të majtën time është edhe Naser Rugova, përshëndetje, mirë se erdhë. Në mbrëma, mirë se gjej. Në djatën time përballë tyre kolegu Vehbi Kajtazi nga Insideri, përshëndetje, mirë se erdhë. Mirë se gjeta. Storia hyrëse në fakt është materiali që ka të bëj me mbledhjen e sotme të kryesisë së kuvendit dhe paralajmërimin për seancën e nesërme që është edhe tema e parë e debatit. Vetëm edhe 2 vota të deputetëve nevojiten që marrëveshja për demarkacionin me malin e zi të miratohet në seancën e nesërme të kuvendit. Kjo pasi që tashmë janë të konfirmuara 78 vota për, bëri të ditur shefi i grupit parlamentar të PDK-s Memli Krasniqi. Ju e dini që në vitën 80 vota, deri tash mund të themi që janë të konfirmuar me 78, por besojmë që deri në momentin kur do të hidhet në votim, do të ketë shumicën e mjaftueshme për ratifikim të suksesshëm. Për atyre që do të jenë racional për të qitë interesat e qytetarëve të Kosovës pa dallime para interesave të tyre partijake ose politike. Mendoj se që ata deputet janë ata cilët nesër mund të kontribuojnë. Krasniqi konfirmoi se koalicioni qeverisës i ka votat dhe se nesër do të jenë unik për ratifikimin e kësaj marrëveshjeje. Mund t'ja rikonfirmoj edhe 10 herë sot, po edhe nesër që votat e PDK-s janë unike, janë 23, ato që janë për 23 janë në favor të kalimit të kësaj marrëveshje, sepse veçanërisht pas deklaratës përbashkë të dy presidentëve, Thaçi dhe Vujanović, tashmë edhe ata që kanë pasur shqetësimin kaluarën, jo vetëm brenda PDK-s, por veçanërisht jashtë PDK-s, ata që kanë kundërshuar këtë marrëveshje, realisht e kanë hapësirën e mjaftueshme për ta votuar dhe ne besojmë që do të shkojmë unik edhe si koalicion. Ndërkohë, kryeparlamentari Kadri Veseli u shpreh i bindur se nesër do të ratifikohet marrëveshja për demarkacionin me malin e zi. Duhet marrë një vendim i cili është serioz dhe cili janë në interes shtetësisë Kosovës. Kjo është ajo çfarë unë e bëj si kryetar i kuvendit dhe si lider politik i këtij vendi dhe jam i bindur se do të kaloj. Nuk kom hyrë në kalkulime, pres reflektimin e gjithë kolegëve deputet që bashkarisht nesër rani u kanë bolla dhe kështu e kena banu. I pyetur se në cilat vota shpreson më shumë për të siguruar 80 vota, në ato të vetëvendosjes apo listës serbe, kryeparlamentari Veseli dha këtë përgjigje. Përgjegjësia është e përbashkët e gjithë neve, natyrisht e dikuj ma shumë, po e kuptoni edhe ju, po besoj se do të ketë reflektim. Do të kalojmë, edhe një herë të theksoj. Ratifikimi i marrëveshjes së shënimit të kufirit duhet ndodhë për arsye se interes strategjik të Republikës Kosovës, po forcohet sovraniteti në të kupi hapet perspektivë qytetarëve tonë për lëvizje të lirë. Në jetën ku askush nuk ka drejt ta merr barrën e patriotizmit se Iran është aq më tepër në mënyrë folklorike tentojnë të na paraqitet ma patriot
se sa idealet tona të lirisë cilat janë qytetarëve tonë. Ndryshe, kryesia e kuvendit caktoi 3 seanca, të enjtën, të premten dhe një seancë solemne që do të mbahet më 5 mars, për nder të epopesë së UÇK-s. Jemi kthyer në studio, ndoshëm prononcimet pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit, a dihet, a janë votat apo kalon nesër? Në fakt këtë din më së miri përmenoj partnerët e koalicionit qeverisës. Për LDK-n ne kemi pas një raund konsultave të vazhdueshme të mbrëmshme, cilën kemi debatu gjatë për këtë çështje dhe deri sot, sa unë kam arrit kuptoj edhe mbrana vetë grupit, kemi arrit një konsenzus përkundër që kemi pas në legislaturën e kaluar një numër kogjet konsiderueshëm të deputetëve që kanë pas dilema rreth asaj nëse komisioni meja ka qenë i saktë apo jo. Tashmë duket sikur nuk kemi të lashe të tilla. Ne për shkak të kohës së gjatë që ndodhi që njerëz në Kosovë i mbajtëm të izoluar, përgatësisht për këtë temë, dhe kjo tash të sheshazi po del që ka qenë i kauzë krejtësisht e rrejshme dikuj për të marrë pushtetin dhe jo për të mbrojtur në fakt territorin, edhe e realizoja të dëshirën shumë të kahmoqshme që të bëhet me çdo formë kryeministri i vendit. Dhe tash ne normalisht jemi të po presim se si koalicioni qeverisës po arrin të siguroj numrat e nevojshëm, ndërkohë që 27 votat e LDK-s duket sikur janë në tërësinë e vet të gatshme për ta ratifikuar këtë marrëveshje. Në fakt, meqense se tash jemi për disatën herë në emisione televizive pas kërkesës LDK-s lidhur me projektligjin që na është ofruar nga ana e qeverisë, është mirë është edhe sot të sqarohet, sepse LDK-ja nuk është që ka qenë kundër projektligjit për ratifikimin e marrëveshjes së 2015-s, po provu të na sillet në Kuvend Kosovës një farë lloj monstrumi juridik, që mund ta quajmë lirisht, sepse na u sollën dokumente të cilat në fakt nuk do duhet vinin bashkë me projektligjin për ratifikimin e marrëveshjes vitit 2015. Ligji i Konventa e Vienës për të drejtën e traktatave përcakton qarta se si ratifikohen marrëveshjet ndërkombëtare. Them edhe në kontekstin bilateral, ne do duhet ta ratifikonim marrëveshjen ngjashëm siç e ka ratifikuar Malizi me 2 neni. Neni i parë ku thotë të ratifikohet marrëveshja, neni i 2 ku thotë hyn në fuqi. Por ne e bëm një precedent. Çfarë e futëm edhe deklaratën e presidentëve që në fakt ishte për LDK-n e pranueshme në kontekstin e asaj që u shpreh një zotim ose konfirmim i zbatimit të nenit 7 të marrëveshjes paraprake, sepse dhe aty është paraqua që kjo marrëveshje të korrigjohet, nëse eventualisht ka të lashe në terren. Por na u sjell neve në 4 nenet e atij projektligji, na u soll dokumenti i Komisionit Shtetënor, i zotit Bulliqi që njihet ndryshe, i cili ka pas punë që të vlerësoj punën e Komisionit meja. Tashti ishin 2 dokumente krejtësisht kontradiktore, të cilat e mohonin pothuajse njëra tjetrën, sepse neni i parë thoshte që ratifikon e marrëveshjen sepse është bërë punë e mirë, parimisht kështu thuaj, ndërkohë neni i tretë thoshte që nëse ti ratifikon marrëveshjen e parë, ke cënuar rënd integritetin territorial të vendit dhe thoshte ke cënuar rënd edhe interesa strategjike, ekonomike dhe politike të Kosovës. Dhe tash unë si deputet, përfshirë gjithë LDK, normalisht ne kishim dilemat tona logjike, praktike, juridike, por edhe politike. S'mundesh ti ratifikosh dokumentet kontradiktore, të cilat e mohojnë njëra tjetrën. Por ne kuptonim qëllimin e kryeministit aktual që dëshironte që dilten nga kjo situatë cilën vetë ka kriju, që ka hyrë keq, ka hyrë gabimisht dhe tash provonte që edhe me monstrume të tilla juridike na vojnë në lethitje. Ne si LDK nuk kërkonim që ajo të hiqej nga ligji, por kërkonim që kjo të mos trajtohej në kontekstin e mbrëmshëm, sepse ne jemi të vëdijshëm që në raportin e Molnizikës ka asnjë efekt juridik. Qetë çka dush, shtin çka dush, as deklarata e presidentëve, është vullnet, shpreh vullnetit mirë politik që nuk duhet kritiku, po megjithatë as kontekstin e mbrëmshëm ne si shtet nuk do duhet bënim presidente të tilla për të marrë përgjegjësi që nesër pas nesër edhe të kemi të lashe serioze me këtë që do të na kontestonte votën tonë. Prandaj jemi në këtë fazë ku jemi, ne për fat mirë, zoti Haradinaj përkundër që në seancën cilën ne deklaruam kritikën tonë,
u shpërfaq deli i tij prej nuk e di gjithçka mund të thuhet, po jo politikane, i cili ka deficit, kam përshtypjen edhe intelektual, por edhe në disa vlera njerëzore, por të nesërmen, ndoshta kur u çul mëngjes u kthell dhe e pa që ka gabu dhe na tha, në rregull është me LDK-n, pse jo, pse mos me pranu vrejtin, mirë që është marrë parasysh. Tash jemi krejt situatë të re, ku koalicioni qeverisës ka të lashe serioze me listën sërbe fillimisht, që në fakt ne si LDK dhe në fillimisht kur ndërshtu ky koalicion kemi thënë që nuk i shërben venit një koalicion i cili tërësisht edhe i gjatësinë e tij e varë nga vota lista serbe. Kemi nga ana tjetër lëvizjen vetëvendosje me disa probleme të mregjshme që i ka, po akoma duket sikur 2 vota ose 3, mos më shumë, nëse mund të ndryshoj mendje dikush deri nesër, që duket sikur është të lashë serioze, si nësë kemi mujt me te kalu ditën e nesërme, përkundër që pritjet janë të mëdhaja edhe prej neve, por edhe prej njerëzve që jetojnë në Kosovë që këtë temë të kryet. Beso ka njëherë edhe me zotin Rugova po bisedojmë, po na vjet turp me u ballafaqu me njerëzit për këto telashe që ja ka shkaktuar politika pa përgjithshme. Po jo çdo kush, jo secili prej neve ka faj aty. Sakt, përgjithësia shpërndohet në atë rast, apo duket që si LDK jeni shkarku prej presionit që në fakt e bëri edhe opinioni edhe politika ndaj jush javën e kaluar, duke ditë që esencialisht në base nuk është vetëm LDK-ja problemi, edhe me votat LDK-s nuk po kalon nesër. Ose mund të mos kaloj, për qenë korrekt. Unë konsideroj që çështja e demarkimit vijes kufitare me shtetin fqin Malin e Zi i ka te i kaluar të gjitha kriteret e një çështje nacionale. Fatkeqësisht e ka nda edhe spektrin politik, por edhe shoqërinë e Kosovës, për pothuajse 3 vjet të tëra dhe ka qenë irrituse, mbase në terminologjinë më të butë, se si përfaqësues e spektrit politik kosovar, qoftë atyre që kanë qenë bartës të institucioneve, apo edhe këtyre opozitarë, nuk kanë gjetur një konsenzus të përgjithshëm për këtë çështje. Kemi ndëgjuar rrëfime, po them rrëfime sepse janë marrur edhe njerëz të fushave përkatëse që kanë të bëjnë me demarkimin e vijes kufitare si ekspertë marrëdhënie ndërkombëtare, sepse më së paku demarkimi vijes kufitare mes 2 shteteve ka aspekte gjeodezike. Është çështja marrëdhënie ndërkombëtare e aspekteve të koordinatave topografike që Mali i Zi e ka pas për kryesues të Komisionit Qeveritar një general që ka dhënë mësim lëndën e topografisë, dhe ne e kem pas një geodet i cili gjithashtu është doktor shkence, por nëse e krahasojmë në aspektin teknokrat dhe profesional Komisionin e Malit Zi me atë të Kosovës, përveç zotit Meha, që është kompetent, antarët e tjerë të komisionit, thjesht nuk kanë pas asë një ditë përvoj dhe nuk e kanë pas idenë se çfarë përgjegjësie shtetërore po bartin në punën e tyre. Në këtë kuptim, Komisioni Meha dhe tërë puna e tij nuk është themelu ai komision nga LDK-ja. Kur ka ardhur qeverisja e re në krye me zotin Mustafa, kryetarin e LDK-s, thjesht ai komision ka qenë i ndërtuar dhe i themeluar dhe pothuajse ka qenë në fund të punës së tij. Dhe pastaj ka qenë koalicion, pavarësisht se s'ka qenë. Pa morë parasysh kjo çështje që komisionin e formon dhe shkarkon kryeministri i vendit, dhe ai kryeministër që kishte formuar, si ministër i jashtëm e kishte nënshkruar këtë marrëveshje. Kam vërejtje edhe në punën e qeverisë të kaluar sa i takon kësaj çështje për shkak të mungesës së transparencës. Kur fillun trazinat, sepse ato nuk kanë qenë protesta, kanë qenë trazina, dhe hedhja gazit lotësjellës në kuvend dhe e mjeteve të ngjashme, dhe ato protesta ku shifen përleshjet policisë të shtetit tonë me qytetarët e shtetit tonë dhe ato storje në të gjitha mediat evropiane dhe botërore e kanë dëmtuar seriozisht imazhin e vendit. Në këtë kontekst, unë dua të besoj në një logjikë racionale pas 3 viteve, se edhe ata që e ndërtuan këtë kauzë e kuptuan që e kanë bërë për arsye puro politike. Dhe në këtë kuptim,
lidhja demokratike e Kosovës tani, përkundër vrejtjeve në komisionin Meha, jo transparencën, mbase edhe mungesën e kompetencës në komisionit që do duhet ta kishte një komisionit tillë shtetëror, thjesht kemi tentu që si opozit, si partia e parë në këto troje, si njerëz që logjikojnë për të mirën e shtetit dhe të qytetarit, tulemi me spektrin politik shqiptar dhe minoritetet jo sërbe, të cilët driton duhet t'i falenderojmë për gatishmërinë e tyre, për korrektësinë e tyre, për qasjen e tyre, për zgjidhjes të këtij problemi dhe për Kosovë. I bëj apel edhe lëvizjes vetëvendosje, me cilët kem tentu të vëmë ura komunikimi që këtë çështje ta adresojmë me unitet plot nacional në interes të vendit dhe të qytetarëve. Po e nënvizoj, pse prezidenti i vendit, i cili e ka nënshkru këtë marrëveshje si zavendës kryeministër i parë dhe ministër i jashtëm, pse pranoi në konform pikës 7 korrigjim, korrektim dhe rishiqim, pas ka bërë gabim atëherë kur e ka nënshkru? Në ne. Në 2. Një komision i shkarkuar, pastaj një komision i ri i formuar për këtë çështje, pa validitet ndërkombëtar, sepse nuk ka impakt juridik. Komisionin ndërkohë edhe dokumentat që i prodhojnë ata si janë juridikisht obligueshme, ato po e dim. Ato duhet të lëmë monësh, po një komision që thjesht e formon kryeministri i vendit. Belonën në një televizion publik të Kosovës kam thonë, çfarë do që na blen kryeministri Haradinaj? Se ka thonë kufiri kull çakar. Jo si lider i opozicës, as si kryetari një partie opozitare, as si deputet, por ka thënë si kryeministër. Kemi thënë edhe në grup, çka do që sjell kryeministri Haradinaj, ne do ta votojmë. Të bindur në ata. Në këtë kuptim, 2 raportet e 2 komisioneve, 2 qeverive kanë diskraponcë të mëdha në përmbajtje, në aspektin juridik dhe nuk mund të futen dyjat në një projekt ligj. Ju lutem, unë frigona për vetë vetën dhe e kem diskutuar edhe me kolegët e grupit parlamentar të LDK-s. Çka nëse ne votojmë një ligj me një përmbajtje tillë, te e funit edhe si intelektual, zguxojmë ta morrim ata, thjesht, a do të shkon dikush në gjykatë kushtetuese dhe të na denoncoj për një votim të një projekt ligji tillë. Por, unë mendoj që edhe zyra ligjore e Kuvendit të Republikës së Kosovës dhe institucionet që e bëjnë rishiqimin e harmonisë me kushtetutën dhe teknikave juridike që duhet të plotësojnë në ligj, duhet të shiqojnë këto. Krejt në fund, uroj që partit politike shqiptare thjesht të logjikojnë meqëm nesër, të arrisim një konsenzus të plot dhe mos të mvaremi nga vullneti i Beogradit. Nuk du t'i ofendoj kolegët e listës sërbe, absolutisht, por po shihet haptasi se ata jenë të dirigjuar nga Beogradi. Dhe çdo vendim për Kosovën që dirigjohet nga Beogradi, konsideroj që nuk na bën mirë ne si të zgjedhur të popullit dhe si spektër politik i popullit majoritar në Kosovë. Partitë politike shqiptare me logjiku meshëm. Kushti për me kalu nesër demarkacioni. Qa që meqëm është? Meqëm për vetëvendosjen është mos me votu. Tash, jo bash meqëm edhe për zotin Rugova është kjo farpune, sepse ja vrejtje shumë mëdha për procesin e demarkimit. Jap shumë vrejtje për komisionin shtetënor, i cili në fakt është themelu prej kryeministrit, ish kryeministrit Thaçi, i cili ka qenë në qeveri me LDK-n. Edhe nuk mundet LDK-ja këtu me përjashtu veten për përgjegjësie, derisa ata kanë pas marrëveshje për ndarje të pushtetit, por që për interesa të mëdha, domethënë janë koordinu me zveti, edhe në këtë rast, LDK-ja këtu, sipas zotit Rugova, po deklarohet që e kanë ditë si që kanë të bo, po nuk e kanë nalë këta. Nuk kanë dalë këta ma herët me thonë, ej, ku i keni njësë këta njerëz? Ku po shkojmë na me negociu me këta njerëz? Te këto kanë dalë masi që kanë njësë me u bo shurma, masi që... Në mbrojtjet LDK-s komisioni është emru nga qeveria Thaçi. Këta e kanë trashëgu. Cila qeveri Thaçi, me kënë ka qeveri Thaçi në atë kohë? Me AKR-n edhe me kënë ka qenë në bati.
2010-2014, komisioni është themelu në 2012 zoti Kajtazi. Në 2012, po. Dhe LDK-ja ka, Isa Mustafa ka trashëgu përbërjen aktuale, ka trashëgu veç fundin e komisionit. mirë, kur ka ardhë në qatë pikë, kur ka ndodhë që LDK-ja i ka dhonë vrejtjet e veta, deri në ditën kur ka dalë shpitim Bolliçi me ato. Dhe që ka po shpitim Bolliçi, ka ngrit konfuzion për gjithë këtë farpune. Pra, mënyra se qysh po interpreton zoti Rugova, për cilin unë e vlerësoj për punën që ka bo dhe qëndrimet që i ka majtë, për mua është pak e çuditshme, sepse në një farë forme, po jep vrejtje shumë mëdhaja edhe nuk është i bindun që kufiri është i saktë. Apo jo? Do më thonë, ju nuk jeni i bindun që kufini, që nesër mundet me u ratifiku edhe me u shenu me malin e zi, është i saktë. Do më thonë, derisa nuk është i bindun dikush që ky kufi nuk është i saktë, atëherë për mua është pak problematike se qysh mund është me votu një ligj për cilin ti nuk je i bindun që është e mira e Më lejo ta marrë përgjigjen në këtë puna, a është të fakt a janë heq konfuzionet të prodhuara edhe nga debatet për 3 vjet, edhe nga raporti i Bolliçit, edhe nga ajo që keni lexuar? Në fakt, unë e bëra një paralele të gjenez të komplet problemi. Lidhja demokratike, kur ka ardhur në 2014 në qeverisje, dikon në nëntor, me 8 nëntor 2014, po thuaj se ka gjetur të mbaruar punën e komplet aktiviteteve që janë bërë. Dhe, unë e kam gjenezën nga ajven, për kundër disa deputetve që shesin folklor, dhe nuk e kanë idenë se ka i bia jo pjesë e Kosovës, ato 82 km i kom shkelur me këmë. I di shumë mirë, dhe jam në rrjedhë në të gjitha. Ma i bindu që ke shkel në teritor të Kosovës atë ma litëzi, që tu është të esenca. Tani të shofim, sepse ato 82 km i kom shkel me përfaqësues të komunitetit atje. Sepse unë nuk jam ekspert i lamis. Unë marrë vesh shumë në marrëdhënie ndërkombëtare dhe në relatat e tjera, por nuk jam ekspert i të drejtës ndërkombëtare, nuk jam topograf, nuk jam geodet. Në këtë kuptim, ne kemi biseduar me mjaft njerëz, me ish drejtar që para vitit 90, zoti Kajtazi, kanë menaxhuar asete që janë lidhur me zonat kufitare me malin e zi. Një rast konkret, në vitin 2002, apo 2003, kur ministër ka qenë Zef Morina, ministri i transportit dhe telekomunikacionit, është shtruar rruga disa kilometra mbi pikën ku tani do të përcaktohet vija kufitare, me buxhet Kosovës, me procedurat përkurimit, dhe mirëmbajtja verore dhe dimrore, që e ka mirëmbajtur një kompani nga Istogu, sepse unë jam i lindur atje, dhe normalisht që jam interesuar. Por, t'i lem të gjitha... Pasim pas shkel integritetin e malit zi me asfalt. Nuk besoj, kom shkel tokë Kosovës. T'i lem ato. Jo rasisht për hir të opinionit, do të thot, sepse nga njëre merën gjërat blanko. Kjo çështje nuk duhet të shiqohet me inote politike. Kjo çështje duhet të shiqohet me gjenez dhe duhet të respektohet vullneti edhe i komunitetit, i popullatës atje. Në këtë kuptim, A është vullneti i popullatës me adhon malit zi ato? Absolutisht jo. Më falë. Tani, vullneti i komunitetit është tjetë. Unë kam një problem që ta shumë ma me juve. Pret. Po ndërhyn. Veç një gjë. Po do me na bindë se që ky kufi nuk është në regull. Vetëm një gjë. Jo. Është në regull, atës është në regull. Po unë nuk jam ekspert i lamis, po i kam vrejtjet e mija. Vetëm një moment. Përse 2 presidentët në deklarat kanë nënshkruar rishiqim dhe korrigjim të kufirit. Njeriu që e ka formu komisionin dhe e ka nënshkru. Kjo let mbetet çështja e tij, kurse në anën tjetër deklarojnë diçka tjetër. Unë jam i prirur t'ju besoj. Mali Zi ka dashur me na nxjerrni për kësaj. Tani unë nuk po du më prejudiku. Mali Zi ka qenë shumë korrekt. Absolutisht. Edhe në qeverinë e kaluar, ka lutur eja një tulem të shiqojmë problemet. Edhe ajo është një thjesht një apel i një fqinje të mirë. Por,
Unë dua të besoj fuqishëm, që Kosova nuk hub territor. Edhe njerë po e nënvizoj, që Kosova nuk hub territor. Jemi pa viza prej vitit 1990. Nëse unë nuk bindem, thjesht, për një gjë nuk e votoj. Por, nga konsultat që i kem pasur, edhe me ekspert ndërkombëtar që e njohin mirë, edhe me ushtarak të këforit, sepse marrëveshja Kumanovës është nënshkruar pa prezencën e me ju bindu ushtarak të këforit edhe këta ekspert. Do më thonë jeni të bindun që kufiri është mirë. Dhe një gjë, për këtë arsye, ka pas konfuzion edhe të deputet të legjislaturës të kaluar të LDK-s, që një 5-6 prej tyre janë rizgjedhur prap, dhe kanë marrë bukur do vota, dhe jemi ullur, i kem diskutuar, që tha Zoti Selmanaj, i kem shtjerruar ditë tëra duke i diskutuar. E kem arrit një konsenzus. Me këtë vullnet të mirë të molit zi, dhe duam besojmë në një konsenzus të partive politike shqiptare që thjesht të dalim nga ky vorbull që dihet adresa kush e ka futur vendin. Masero, fillimisht, çfarë statusi kanë tash këta dokumenta, se kemi mri në stadin që s'kom besu që mrim kur kemi mri si në Shqipëri me qujt dokumentat me emnat përveçëm të njerëzve. Dokumenti Bulliqit, çfarë statusi kanë këtë ligj? Dokumenti Bulliqit si pas kërkesave tona ka qenë që tjetë dokument për informimin e deputetëve. Që në fakt ne kemi kërku jo vetëm ky dokument, edhe deklarata, edhe raporti i komisionit ndërkombëtar që kriju me prezidentën Atifetja Jaga që pa të kriju, edhe komisioni i Akademisë Shkencave për matën e territorit. Gjitha këto, na vinë neve si dokumenta dhe më pas ne si deputet të informohemi mjaftueshëm për të bindur për të dhënë votën për ose kundër kësaj marrëveshje. Kjo ka qenë ideja. Ska pas nevojë bile këto të jenë hiç pjesë e këtij dokumenti. Kanë mujt të jenë krejt anekse për informim të deputetëve. Por, fillimisht nuk u pajtuan ata, më pas, Zoti Haradinaj, sidomos, sepse me PDK-n dhe nismen, thojë se qysh në orët e para të mëngjesit, kur kemi pas dilemën tonë, kemi gjetë mirë kuptim. Na kanë mirë kuptu, sepse kanë përshtypjen që kushdo që ka pak logjik shnoshë, mirë kupton me njëherë situatën, por Zoti Haradinaj kishte të lashë tjera, po më pas mirë që ka reflektuar edhe ai. Tash ti kështu, Zoti Kajtazi po thotë kontekstin asaj që LDK-ja ka pas qeverin, unë pajtohem që LDK-ja ka marrë qeverin dhe në atë kohë, kur e ka marrë qeverin, shumë mujtë e parë, pothuajse është nënshkruar prej 2 ministrave. Ministri i punëve të jashtëm, më duket që ka vë firmën e ministri i punëve të brendshëm, duket nuk jam i sigurt. Megjithatë marrëveshjen ndërkombëtare ratifikohen me ministrin e punëve të jashtëm. Më pas sillet nënshkruar. Ndërkohë më pas vinë Ndërkohë vinë më pas në Kuvendin e Kosovës për ratifikim. Tash unë mund ta them vetë ato çfarë unë shoh tek LDK-ja. LDK-ja asnjë prej anëtarëve të atij komisioni nuk e ka vendosur, por kulturën e saj është që të respektojë vendimet e institucioneve. Është menduar që komisioni shtetëror e ka kryer punën e mirë në bazë kompetencave të saj, pa u përzi politika fare, pa përfshi LDK-ja si parti politike aty brenda. Janë ekspertët, janë gjodet, katastër, ekspertët, hartografisë, nëse ka pas, ose të lëmive tjera, dhe si e tillë është besu. Meqenëse kjo tematik më pas devalvoi, u shkaktuan trazira. Mos harrojmë këtu kemi sulmu kryeministrin me vezë dhe me gaz lotcellës, kemi sulmu kuvendin me zoll, kemi sulmu qeverinë, kemi djeg me koktejl Molotov, kemi djeg policë të Kosovës. Kemi janë djeg, është sulmu eskorta aty disa herë, domethënë vetë kryeministrit. Janë djeg makinat private të zyrtarëve shtetenor në Kosovë. U sulmojshin njerëz në rrugë me vezë secili zyrtar në Kosovë. Dhe tashti u kriju situata e ndër, që në fakt gjithkush më pas do të lindnin dilemat nëse në fakt kanë bërë punën e mirë ata apo jo. Unë jam i sigurt se deri sot i kemi themelu 4 komisione për këtë temë. Po ta themelojmë me një komision nesër, do të rriti konfuzioni. Edhe 6-7 komisione nëse i themelojmë, beqa mund rrit konfuzioni, sepse secili do dilte me interpretime eventuale të ndryshme, me nuanca, që në fakt për neve si politikan do të na vënin në lehthitje. Cili është roli jonë tash këtë rast? Roli jonë është si politikan të marrim qëndrime politike. A jemi të gatshëm me pranu një komision ose raportin e një komisioni, për cilën një komision tjetër më pas po e konteston. Tash vjen puna te qëndrimi politik. LDK-ja ka marrë qëndrim politik, sipas LDK-s. Ky verzion është i drejtë.
Dhe nëse tillë i japim mbështetje, si LDK po flas, mundemi me pas zilima individuale. Unë sa i kam besu Murat Mes, atë që kam besu edhe Bulliqit. Sa herë kam dëgju njëri tjetrin, jo që më kanë ndihmu me qartësu situatën, përkundrazi, kanë ndiku me ma konfuzu situatën. Besoj, edhe kur ti marrë raportet të dyja me i lexu, kam të lashe serios. Po tash ku ndalë në rrafsh tjetër, në vendimarrje, si politikan, jo si Gjodet, jo si katastër, jo si ekspert i kartografisë, ase kam plan me u bë, po du si politikan. Si politikan partia ime po thotë kështu, ne po konsultohemi, kemi diskutuar mbrana, dhe tash shëndrimi është ky. Për neve, puna e Murat Mes, Komisioni Shtetëror, ka qenë i drejtë. A duhet vota LDK-s me qenë për krejt? Po, 27 deputet duhet me votu për. Normalisht e prapë është mendimin e secilit mundet dikush në momentet e fundit të ketë të dilemat e tij, po megjithatë deri sot brenda grupit parlamentar janë deklaruar. Çka na ndodh neve paradoksin në Kosovë? Ne jemi në qeveri, pa më në LDK, sepse unë s'kam qenë atë LDK, është sulmu kryeministri, madje edhe shtëpia e tij. Tash jemi në opozit, kryeministri vendit na kërcënon neve. Vend që të na merr me të mirë, po thonë që vota juaj në duhet, çka na thot? Unë kështë pjo rejatit, valla, pjo i dajan. Edhe, tash dikush thot vetëm një diçka lart, dikush thot LDK-ja po mbani natë me dikon. Po të kishim i natë si LDK, ne s'do të votonim asnjë dokument që zoti Haradina na sjell, pos një dokument cili është që kufini i Kosovës vendosën çakor dhe në Kullzhlipit. Asnjë dokument, po s'dojmë me votu. Ju e kallët Kosovën, e vut pikpyetje edhe sigurinë individuale, kolektive këtij vendi, e na tash më ti votu ty me kaq lehtësi, po s'podojmë. Po nuk është LDK-ja kjo. Sepse ne po menojmë të interesi këtij shteti është për të. Jemi ka vim në stadin kur LDK-ja i ka votat, nuk jam i sigurt nëse PDK-ja dhe AK-ja i kanë të gjitha votat, por po vim në stadin që është lënë për nesër, kur në Kosovë vjen një delegacion i lartë i BE-s që të cilit mund t'i raportojmë që e kalum demarkacionin më në fund, ose para të cilit mund të kemi dështim të përmasave të mëdha edhe rruga drejt edhe integrimit, po edhe procesi liberalizimit shtyhet në infinit. Unë nuk jemi sigur që nesër kalon demarkacioni. Kemi të paktën 3 deputet të koalicionit që jo që kanë dilema, po thuj se kanë dalë hapën, janë 2 deputet të AK-s, edhe është Najt Hasani bile ka me shkeli dje qakorin edhe zhlebin. Ka që një vizit malëzi e të një unale, aty se ka shku me Komisionin Parlamentar, vizit për nejse, gjithë se ka qenë... Dhe më filma ka po, si shumica prej këtyne njerëzve. Unë nuk jam i sigur që nesër ka me kalu demarkacioni, ndërkohë na nuk kemi konfirmim të listës sërbe, vetëm nëse ndërkohë janë marrë vesh me Milan Radojnqiqin që me votu lista sërbe pro demarkacione. Ka pas takimet Junkerit edhe me Vučićin, edhe Vučićin me edhe... Po, na nuk e dim, një gjë që është i sigurt është se në kësi raste lista sërbe nuk ja vot pa fitu diçka. Esenca është çka ka me fitu. Ata e lypen asociacionin e pako për me votu demarkacionin, ndërkohë pala shqiptare tash më veç po përpiqen me nda kështu, po përpiqet me rujt kartën e asociacionit me formimin e ushtrisë. Do me thonë, na gjithmonë do të mi ofru diçka atyne në këmbim të votës. Në këtë rast, e mira e kësaj është që nuk duhet vote dyfisht e listës e pakicës sërbe, por duhen 80 vota. 80 vota, si që duket nuk i kanë, vetëm nëse rjedh ndonjë vot prej vetëvendosis, se gjasat janë shumë të vogla. Pra nesër, mund tjetë njëna prej ditëve ma delikate të shtetit Kosovës, kur kemi me u ballafaqu edhe me një delegacion të madh të Bashkimit Evropian, edhe qysh kemi me u arsytu atyne nëse nuk kalon demarkacioni. Edhe nesër nëse nuk kalon demarkacioni, unë nuk e di se qysh kom ju gjetë zgjidhje më kësaj farpune. Ka po kompromis LDK-ja, që është për me vlerësu, sepse LDK-ja me të drejt morale ka mujtë me thonë a thjesht se votojmë. Këto se na keni rëdzu prej pushteti për qëtë qështje. Kemi Haradinajnë që
ka po filma, dhe ndërkohë vazhdon mi majt në selite AK-s ato posterat ku fini dhe në zhlep edhe dhe në qakar, ndërkohë veç ka hjek dorë për i zhlepit edhe për i qakorit, ka arë në pushtet, meni ka uzë tina që në atë kohë, si s'duket ka qenë ka uzë e mirë dhe shumë e përshtatshme për me mledh vota. As vetë njerës të politikës, as këta që janë deputet, që kemi këtu sonte përballë, nuk e din çka ka menduar nesër. Kjo është problemi. Gjithë që kjo situatë neve mundet me na fut në një rrugë tjetër që mund t'jetë krejtësisht pa kry. Nesër, në fakt, besoj e ki po edhe agendën edhe përbërin e delegacionit të BE-s që vjen edhe takimet që i kanë zhvillu në vendet tjera në rajon, potencialisht cilat mund t'jenë pasojat nëse nuk kalon demarkacioni me njerëz të Brukselit këtu. E po e din që zërë është me kalu. Shime, në fakt, nuk ka tani më që nuk e kemi të qartë rrugën që na është trasu për para si politik. Deri para një kohë e kum pas pak ma shumë të lashe për të binë nëse demarkacioni ka me kalu apo jo. Tash unë po e them një fjalë kështu, po bazohem në një shprehje popullore që thotë, kjo çështje pështim s'ka, mund të ketë pak vënim. Kjo çështje ka më u kry. Ka më u kry kështu siç na ka ardhur. Unë po e shoh që ka negociata të mëdha me lëvizjen me vendosje edhe me deputet veçaveç. Unë po besoj që nesër ne kemi me debatu gjatë për këtë tematik. E mrekullueshme do të ishte që nesër të jepni një epilog përfundimtar, i cili normalisht nuk është përfundimtar, sepse edhe me marrëveshjen e 2015-s, ta themi qartë këta. Në 1/7 ka thonë kështu, 2 komisione shtetënore brenda 2 viteve do t'ulin edhe një herë, do të rishikojnë secilin gabim teknik i cili ka ndodhur që ta përmirësojnë. Me marrëveshjen me deklaratën e presidentëve, është e njëjta gjë, vetëm që tashti përmendet kulla zhlebit dhe çakorri. Përndryshe, Mali Zi, ministri i Punëve të Jashtme me Mali Zi, tha që deklarata e presidentëve është krejtësisht në frymën e 1/7 të marrëveshjes, e cila thotë që do të rishikohen gabimet teknike që kanë ndodhur. Dhe nëse gabimet teknike do dalin që kanë ndodhur, ne si LDK do ta japim votën prap edhe për atë marrëveshje që do të vjen. Edhe nëse kanë bë gabime teknike, të karakterit teknik, të 2 komisionet aktuale shtetënore, cili do komision shtetënor nesër që kam u bërë, krejt komisioni Bulliqi le të jetë pjesë e komisionit shtetënor, se kemi atë lashe. Zoti Radina mund ta merr komplet komisionin Bulliqi, ta shtim komisionin bashkë me Molinezi, ta rishikojnë. Dhe nëse vijnë situatë ku kemi humb me qindra, metra, pavarësisht sa dhe vlerësojnë, edhe ato kemi me votu. Sepse tash kemi edhe zotim, madje kemi pasur marrëveshje këtë çështje. Unë nesër besoj që do të debatojmë gjatë për këtë çështje, sepse meriton debat, përkundash e zoti Radina ndoshta s'do t'i pëlqente debati fare. Ne do të bisedojmë dhe më pas, nëse nesër nuk merr epilog, jam i sigurt që jo shumë larg, do të mlidhemi veç për ta votuar këto, sepse kam përshtypjen që ka refleksione pozitive prej disa prej deputetëve të cilët rezonojnë për të interesave të mushta partijake. Po i shoh deputet të vetvendosis. E kam fjalën për deputet shqiptar, jo për listën serbe, sepse lista serbe shqiptar që si keni, por janë vetvendosje, nuk janë tjetër kund. Në fakt mund të themi vetvendosje akoma, por shpejt besoj që ndoshta s'ka qenë vetvendosje. Megjithatë mendoj lista serbe dhe nëse do të na jep votën, frigohem që vota aty do të jetë me shumë prapashtesa më pas që mund të kenë pasoja për vendin. Çka na duhet vota shqiptar. Okej, a është ky një farë tentimi që me ble kohë, nëse nesër 120 deputet nga 10 minuta dëshironi të flisni edhe më pas të replikoni edhe të i hupni një 6 orë në kuvend Kosovës. A i keni shkru fjalimet, a i keni gati edhe për këtë punë? Unë mendoj që grupi parlamentari LDK-s. E banalizova pak, por po tentoj ty në dinamikën e nesërme për shkak se dita është e gjatë edhe për ne. Keni të drejt, por grupi parlamentari LDK-s, mund t'ju them me bindje të plot dhe me përgjegjësi, edhe morale edhe politike, ja ka kolegu im Dritoni këto. E kemi diskutuar në mikro detale këtë çështje shumë sensitive, sepse mos gjetja një konsenzusi, mos marrja në mënyrë serioze, profesionale, po edhe si çështje e interesit nacional me këtë çështje. Konsideroj që thjesht na ka hup shumë kohë edhe shumë poena të partnerët tonë strategjik. Ju lutem, lindja e shtetit Kosovës është bërë me ndimen e madhe
të meshjve tonë strategjik në krye Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët kanë ardhur në të gjitha grupet parlamentare të subjekteve politike dhe na e kanë thënë shkurt dhe shqip. Në këtë kuptim, qeveria e kaluar i ka pasur 89 vota dhe ju pamundësua procedimi, pa marrë parasysh i vendimit që do të merrte seanca e kuvendit lidhur me atë çështje. Dhe ju ka lënë si një farë peshe e përgjegjësisë prisit të asaj qeverie, LDK-s në këtë rast. Dhe tani, kjo qeveri që e ka vetëm shumicën e thjesht, 61 deputet, sillet thuaj se i ka një 90 deputet. Dhe këtu është ajo pesha historike edhe në etapat e shtetëndërtimit të lidhjes demokratike të Kosovës. Ne kemi marrë një qëndrim politik, edhe njerë po e them, pas diskutimeve dhe debateve shumë kuptimplot dhe profesionale, pas konsultimeve me ekspert, edhe të karakterit më të gjerë se ekspertiza vendore. Dhe ato që e tha Dritoni, nesër, kur të formohet komisioni i përbashkët, sepse duhet të formohet, dhe nuk mund të ikim asaj. Kryeministri aktual, leta dërgon kënd të doj atje. Nëse gjejnë atë për çka, ata erdhën në pushtet, në bazë kësaj kauze, ne do ju qëndrojmë prapa. Por, duhet të nënvizoj... Së po ndërprej, falë, po, na pe obligojmë veten për krijimin e një komisioni për rishikim të asaj. Mali zi e përmeni Dritoni që e ka me dy nene. Absolutisht. Ka qenë edhe në marrëveshje. Ka qenë obligume që në dy viteve të urës. Çka me rishikun? Gabime teknike. Zoti Kajtazi. Mirë, po... Në nenin shtatë, që në një limit kohor prej 2 viteve, sepse thjesht në fund e mbrusi përbashkët të gjitha këtyre veprimeve, përcaktimi i kufirit mes 2 shteteve është marrëveshje politike. Dhe në këtë kuptim, në këtë komisionin e përbashkët, kënd të dojle ta emnoj kryeministri aktual. Nëse na bind me gjetje, kemi mja votu, LDK-ja nuk është inagjore. LDK-ja shef pak ma larg se subjekte tjera. LDK-ja a e ka ndërmend nesër që tjetë të kontriboj në zgjatjet seancës edhe në blerjet kohës? Unë do të flasë, Dritoni do të flasë, sepse ne koordinohem, do të flasën sigurisht një 60% e kolegëve tonë të grupit. Dhe duhet të flasin, sepse populli na ka dërgu atje që të flasim, tepim ide, debatojmë dhe në fund të marrim vendime. Dhe unë duhet besoj fuqeshëm. Gjëja ma e bukur për Kosovën, cilin do epilog të merë, duhet nesër t'i vëm ka pak kësaj çështje, sepse kemi musafer shumë të lartë nga Brukseli. Dhe në qoftë se bim provim nesër, si klasë politike, nuk po du të bëjnë ndarje pozit-opozit, nuk i knohet këngë mirë këtij vendi. Na kemi rënë provim mati. Zoti Kajtazi, kemi ardhë ku kemi ardhë. Na kemi rënë provim edhe jemi kthy në institucione, s'po flasë si individ, në institucionin e kryeministrit, në të presidentit, në kuvendin në tënë si qesharak, çështja me malin e zi ka mujtë me u zgjedhë në mënyrën më të mirë të mundshme. Me një komunikim normal me malin e zi. Me malin e zi dhe me zveti. Me malin e zi një komunikim normal, sepse ata njerës kanë shprehë vullnet, po mos harrojmë se ata kanë një opozit e për të fort atje. Edhe qysh dënë me t'i dhonë t'y krejt mundësit me rishqyrtu këto, kur rrezikojnë ata me u përmbys pushtetit tyne, qoftë edhe me protesta edhe me dhuna. Po qa kemi bona, na thuj se kemi shpall luft malit zi. Dilshin njerëz, dilke kryeministri Haradinaj, që tash po jek dorë prej qakorit, me njerëzit e vetë, në qakor atje, pjekshin, mishe, bëjshin dajre dhe me këna jemi në territor tonin këto. Këto janë cirk hesapi. Edhe që këtë cirk neve po na pushtan. Shojmë nesër nëse mund të kaloj seanca, nëse mund të kaloj demarkacioni, tema tjera, këthemi pas reklamës. Supero
Ofert Super Pako. Merr kredi deri në 10.000 euro me normë preferenciale të interesit dhe përfito kartel kreditore Comfort Card pa shpenzime të mbajtjes për vitin e parë, mbi tërheqje pa provizion dhe shërbime të ndryshme elektronike. Në LB Banka. Jemi kthyer në studio, po flasim për dështimin potencial që mund të ndodh nesër, fole për mundësinë eventuale të rezonimit, reflektimit të disa deputetëve shqiptar edhe arritjen e numrit kritik prej 80 votave, po vazhdoj të insistoj në opsionet tjera edhe në pasojat të mundshme, në raport me vizitën që është duke ju bërë gjitha vendeve të BE-s, në raport me ne, strategji që BE-ja e ka publikuar ku Kosova është e përfshirë edhe në raport me obligimet që i kemi ndaj Brukselit. Ndjeve që pak lartë me ato çfarë tha zoti Kajtazi, në fakt unë pajtohem sepse ndjesha keq sa herë dilja pe seancës kur s'pa arri me i dhënë epilog se situatë dhe tashti krijohet përshtypja sikur i gjithë kuvendi është me njerëz pa përgjegjshëm. Qeveria është me njerëz pa përgjegjshëm, presidenca. Në mënyrë që kjo është një qasje e gabueshme sepse faji ka adresë këtë vend. Po ndëgjoj LDK-ja kjo punë i shkruajnë 2015. I humbëm 3 vjet, izolim, 3 vjet dhunë, 3 vjet mungesë perspektive, 3 vjet pikpyetje të mëdha, erdhi John Kerry, ministri i jashtëm, sekretari i shtetit së departamentit, erdhi vetë presidenti Joe Biden, nuk arrinte t'i binte. Thonë ju lutem mos zhuni gatë kalon demarkacioni, këta nuk bindeshin. Mas 3 vjet na sjellin dokumentin e njëjtë për ta votuar. S'mund barazohet LDK-ja, jo që s'barazohet, pas 5% fajt këtë farë tematike nuk e ka. Dikush kish me thonë, jo, po pse se ka prunë atë kohë e me sjell, e me votu, me kalu disi edhe në sala alternative. Po ishkim pyetje siguria individuale se cilit person, të përfshirë këto dhe jeta e kryeministrit. Sulmohej, në mënyrën më të paskrupullt. Ju dini kur u thyn prej policisë zyrët e vetëvendosjes çfarë gjetën aty. Gjëra të cilët s'kan lidhje me një parti politike. Maskat, koktejl molotovi, shufra të hekrit. Koktejl jo, përbërës të koktejl molotovi. Përbërës, mirë, faleminderit. S'kan qenë të përzim. Dhe tashti ne kemi ardhur situatën prapë na kanë kthyer në pikën 0. Po kush ka përgjegjësi për këtë 3 vjet? Përkisht ta persona cilët na e kanë sjell tash. Prandaj të jemi pak të racional në vlerësimin se kush është fajtori, sepse dihet fajtori këtu dhe domethënë fajtori kryesor për këtë çështje është zoti Haradinaj, po në atë kohë i mbështetur edhe prej disa faktorëve tjerë politik në Kosovë. Tashti pasojat e kësaj nëse nuk ndodh, që unë nuk e kam këtë mendim hiç, kjo ka me ndodh. Kjo marrëveshje ka marrë. Kom qartë, po arsyeja pse po insistoj në përgjigje prej LDK-s është pse ka qenë kujtim Shala, nën kryetari i kuvendit që ka insistuar që të mos bëhet hënën seanca për shkak se kryeministri është në Londër, ai duhet të jetë fizikisht në seancë, edhe e keni pru situatën që seancat bëhet në të njëjtën ditë kur delegacioni BE-s është këtu. Që simbolikën e dështimit e bën pak më të madhe, situatën e bën më dramatike. Unë kam përshtypjen që edhe për këtë tematik fajin i kanë partnerët e koalicionit, sepse ne mundshim të mlidheshim të shtunën ose të dielën. Kryeministri ka qenë edhe dielën këtu. Për këtë tematikë edhe në 2 natës me e thirr kuvendin sonë se jashtëzakonshëm ja vlen. S'kemi pas nevojë na me prit hanën me shku në Angli, po ka mujtë të diellën pas dite ose shtunën pas dite, sepse dikur ka ora 2 sa e mbaj mend të shtunën, dhe zoti Haradinaj u bind që propozimi i LDK-s është me vend. Pse mos na, po problemin e kanë te koalicioni. Ata e dinë që listën serbe s'kan mujtë me bindë, janë pajtuar me kërkesën tonë për të mërkurën, që ne kemi kërkuar që debatit mos ndodh pa te. Po unë jam i mendimit që edhe nesër nuk ishte qenë mirë më muaj seanca pa i siguru numrat. Kush e ideja nesër ne të flasim dhe më pas epilogët mos përfundoj nesër dhe të halon me ndihmarrën për një ditë tjetër. S'kem nevojë. Ish dash një konsultë gjerë e shtym edhe nesër për një ditë tjetër, por jo nesër në vizitën e cila unë mendoj që është shumë e rëndësishme sepse janë faktorët më kryesorë të Bashkimit Evropian që na vizitojnë neve, dhe ne normalisht nuk e kemi lajmin pozitiv për t'ia kumtuar atyne, që më pas ne të ecën procese tjera për të cilat kemi shumë punë. Unë nuk e mendoj çka nëse s'ka lënë, sepse nëse nuk ka lënë kjo marrëveshje, pasojat janë të paparashikueshme për Kosovën.
s'flitet më për liberalizim viza dhe s'flitet më menoj edhe për raportin tjetër kontraktual që kemi më së anë. Kanë me fillu me na paraqit probleme politike në secilën fazë të anëtarësimit tonë në Bashkimin Evropian. Jo vetëm sepse ne kemi menduar edhe kështu, ne kemi menduar që në fund të këtij viti Kosova seriozisht të aplikojë për anëtarësim në BE. Që i bjen, nuk do me thonë se ti aplikon i ki plotsu kushtet, por faza aplikimit është faza fillestare që më pas është vlerësimi i vetë BE-s në fazat që esti më tutje deri në anëtarësimin e plot. Por nëse kjo nuk ndodh demarkacioni, ne kemë probleme edhe të natyra jo vetëm me BE-n, kemë probleme edhe me Shtetet Bashkuara të Amerikës, kemi probleme me rrugën tonë për transformimin e FSK-s, sepse kjo tematik e ka rënduar shumë jetën publike në Kosovë, sa që ne s'jem të mujtë më marrë me asnjë tematik tjetër. As me shëndetësi, as me arsim, as me sport, as kulturë, as kur gjë tjetër. Prej si kem hiju unë si deputet, demarkacioni, për një kohë na trozun krejt me gjykatën speciale, Iran pishman edhe për atë punë u kthjellën edhe ndalen, përsëri na ka kthy demarkacioni. Prandaj, po them jemi në një fazë delikate, por që unë po besoj shumë, po them edhe si deputet individual, por edhe si LDK, kam përshtypjen që reflektimi i faktorit politik shqiptar do të jetë pozitiv. A nesër, atë premten, atë hanën, këtë nuk mund të them, por që do të ketë, unë kam përshtypjen që do të ketë. Okej, demarkacioni është një prej dy kauzave që e kanë rrëzu qeverinë e Isa Mustafës. A mund të jetë një kauzë që rrezikon këtë qeveri, a mund të përfitoj dikush pojena politik nga ajo që mund të ndodhë nesër. Qoftë LDK-ja me këtë konsenzusin, nga dëshmërim për kompromis, qoftë vetëvendosja për stoicizmin e vetë kundër marrëveshjes, qoftë koalicioni nëse e kalon. Po, nëse kalon nesër, të partë shpresoj që ka me përfitu populata. Okej. Ani sena nuk e dim që me demarkacion ndodh liberalizimi vizave, sepse kemi çështjen e korrupsionit, që veç është të rrit korrupsioni, nuk është të ra, dhe nuk jemi të dhona prova që jemi të luftu korrupsionin. Merë i këshyri rastet për ditë hetimore edhe gjyqësore që kanë të ndodhë në gjykatat tona, në mënyrë veçantë këta të Prishtines. Se kush përfiton nëse kalon, tjetër, natyrisht është LDK-ja, edhe nëse kalon po ashtu nesër demarkacioni, politikisht si humbës, edhe nuk e di qysh mundet ai masanej me arsytu vetveten, është Zoti Haradinaj. Pra po thu. Zoti Haradinaj është, si me thonë, kjo është kurtha politike e ti. Në këtë vend riciklohet gjithë shka, por në një vend normal, kjo të duhet ishte ajo kurtha e paka përcyshme për ta. Ka qenë gjendje me ja fut flakën vendit. Dhe sot për qatë kundër qiti verzionit demarkacionit, sot neve na bjen që ta dhe tash hajde se u kryse, na u morën vesh me rishiku ma vonë, hajde se flasi ma vonë i bjen që kjo varpune. Që shimi mësuna shqiptarë, flasi ma vonë. Me kanë kime folë ma vonë. Malin e zi, Komision të Përbashkët Shtetëror, si pas deklaratës dë presidentëve tjere. Zotin alo është nësh për qakar edhe për zhlep, po unë nuk besoj që ka me pas nëj farë ndryshimi. Gjithsesi, pavarësisht këtyne, nuk jam kur farë ekspertin, thujse në kur farë qështje, me gjitha dhe unë përshpresoj që nesër ka me përfundu kjo qështje, edhe unë përshpresoj që këta që kanë me votu pro demarkacionit me qenë bindun që është ashtu, jo si Zoti Rugova që mu mjap dilema është ma shumë... Mirë po e din që po e voton? Po deklarohet që po e voton, është mirë njerëzit me votu me bindje të plot, pavarësisht pasojave të mundshme çfarë do të qofshin ato. Struktura politike e Kuvendit Kosovës edhe struktura përbamja e koalicionit nuk i jep mundësi asnjën e spalë për me qenë këtu faktor për me shty përpara çështje kaq të mëdha që është demarkacioni. Kemi një qeveri që thujse nuk ka kam ose i ka kam prej qelë, si që mund të rrëzohet në çdo moment. Pa ajo që do duhet bënd të LDK-ja në këtë rast është
në momentin që kalon demarkacioni, sa të para me rëdzu këtë qeveria, me që venin zgjedhje, sepse mas kësaj nuk besoj që kanë me mujt ata mrena për mrena me majt qeveria. Të shojmë nesër çka po ndodh, po flasim për takimet që janë nesër, rëndësinë e tyre edhe skenaret që janë para, opsionet që janë para Kosovës, zotri Rugova, a mundet që tjetë një prej çështjeve që në fakt e definon ose devion rrugën e Kosovës drejt BE-s? Sigurisht që vendimi nesërm i Kuvendit të Republikës së Kosovës do të ketë ndikim direkt qoftë në qasjen e Brukselit ndaj Kosovës, por edhe në aspektin kvalitativ, do të thonë, sepse raporti i fundit, edhe pse e fut Kosovën në atë dvorbullin e 6 vendeve në Ballkanit Perëndimor, megjithatë aty konstatohet qartë që ne jemi edhe mbrapa Bosnës. Do të thotë, kjo duhet të ishte një alarm serioz për institucionet e vendit, por për komplet spektrin politik, edhe për ne si opozit, në kuptimin e asaj që thjesht duhet bërë ditur kësaj qeverie, e cila e ka humbur rrugën, qeverie vendimeve të mëdha. Unë ende nuk e ndëgjova një vendim që e përmison cilësinë e jetës qytetarit që e ndërmorri kjo qeveri. Let ma thot dikush. Nuk po flas si deputet i opozitës, po flas si qytetari i Kosovës, si prind që i kam fëmijë në shkollë dhe si pacient i mundshëm. Dhe në këtë kuptim, të gjitha këto që i diskutuam nesër që jemi sigur që shkojnë në shkollë, po më duket u marr vendimi që për shkak të motit keq. Ja, më fal. Unë e thash në kuptim tjetër. E kam qartë apo? E thash në kuptim tjetër dhe vendimet mëdha janë marrë disa vendimet mëdha, por ne ka të kundërt me interesin dhe ngritjen e cilësisë së jetës së qytetarit. Në këtë kuptim, duhet besoj fuqishëm edhe një herë, po e nënvizoj në racionalitetin e deputetve të partive politike shqiptare. Te e fundit, ne jemi vullneti i qytetarëve mazhorantës të këtij vendi. Tani, folklorizmat, patriotizmat, fjalët e mëdha dhe muskujt në prag dekadës 2 mileniumit 3, mu këto me frigojnë për qasjen se si na shef ne Brukseli, Shtëpia e Bardhë, State Departmenti, OKB-ja dhe mekanizmat e tjerë në qoftë se nuk ju afrohem të 2-3 vitet e fundit, sepse antarësimi e ka një shkollë pak ma largë dhe një ciklus tërë të aktiviteteve dhe të përmbushjes kritereve. Prandaj, nesër, Kuvendi i Republikës së Kosovës duhet të ngrit vetdijen e vetë, politike, morale dhe institucionale, të instaloj standarde, Vehbi, di që po në shqyqën me Po, dimër që ka aty në atë kuvend Kosovës, po fleti për duhet me bërë kështu, a di që ka aty. Që ka 500 vjetë universitet, dhe Bashkia Ndërkombëtare në veçanti BE-ja i përçoj mesazh qartë elektoratit kroat. Ata e bën një ndryshim kvalitativ, erdh një klasë politike normale, sepse ky vend nuk ka nevojë për supermena. Ky vend ka nevojë për politikan përgjegjshëm që e din rolin e vet kushtetues ligjor, përgjegjësitë institucionale dhe morale. Dhe po t'jesh kryeministër, kryetar kuvendi, president, ministër, duhet ta kesh edhe një minimum dije. Nuk po du t'i ofendoj koalicionin qeverisës, por thjesht kemi rastet e paraqitjes së tyre në arenën ndërkombëtare në Bruksel, kur na skuqen të gjithëve si shqiptar dhe si elit politike e Kosovës. Në këtë kuptim, Lidhja Demokratike e Kosovës, tani duhet dalë, e ka të qartë adresën se si duhet procedoj, si duhet vazhdoj tutje dhe si duhet të ndihmoj këtij shteti që dal nga ky vorbull. Tani, zoti Haradinaj, edhe nëse nesër i vihet ka pak kësaj çështje, cila është kauza e tij dhe e këtij koalicioni qeverisës? Ka pas mision me kalu demarkacionin në mënyrë që mos siguru liria lëvizjes qytetarëve që është e drejtë e tyre themelore. Shkojmë tutje.
Mirë Kam formuluar. konfuzion. E di, si e i vetëmi. Çështje tjetër, jemi në pjesën e fundit të emisionit, gjithnjë ma shumë është aktuale tema e vazhdimit dialogut. Me Serbin ka pas edhe takimet grupeve teknike, pritet që këtu e tutje të vazhdoj e prap ndërlidhet direkt me BE-n, a pret që nesër të marrë mundësime konkrete në këtë temë, nga zyrtarët e BE-s që vizitojnë Kosovën e para, e dyta, apo dukemi të gatshëm për ta dërgu dialogu në stadin e ardhshëm, me që ka s'pakun ja 2 vjetë që flasim për një farë forme të riformatimit ti. Larton menoj që përkundër që neve si politikanë, si parti politike opozitare, tash mund na vjen në situata caktuara dhe mirë pse qeveria dështon, qoftë në trajtimin e tematikave tjera, po në qoftë edhe në mënyra se si po provon me zgjidhje çështën e demarkacionit, por unë kam përshtypjen që ne si klasë politike rast të tilla do të më na shërby për këndellje, pavarësisht që zoti Kajtazi me drejt po thotë që ka dhe njerëz cilët nuk e meritojnë që në Kuvendin e Kosovës, por megjithatë unë them që duhet secili të mendoj që nuk vjet pikpyetja ekzistenca e shtetit për interesat tua personale dhe në fund korritësh. Situata të tilla duhet më na shërby neve që na më eminu që politikë bëhet me mjete politike, me instrumente politike, me instrumente kushtetuese, me programe politike, rrëzohet një qeveri nuk është problem heq ajo punë, rrëzohet Isa Mustafa dikush tjetër, por jo me mjete parapolitike dhe jo me mjete të cilat më pas në fund t'i thu e kthen situatën pikën zero dhe në fakt po them kështu kushtimisht korritësh. Uroj që të mësojnë ata të cilët zgjedhën që për 3 vite, sepse këtu ka përgjithësi njerëz, 3 vite ja kanë humbë njerëzve në Kosovë, domethënë i kanë izolu njerëz, ja kanë humbë shpresën, ja kanë humbë idetë për një perspektivë të qartë për këtë vend dhe tash dikush ka përgjithësi. Po tek e fundit po themi krejt more nëse mësojmë prej kësaj situate që politika është art i smundshmës, por me instrumente politike, ndoshta edhe ky popull na i bën hallall, e them kushtimisht kështu. Përkundër se besoj edhe ato, por megjithatë them të kthehet në një situatë pak më pozitive. Unë si popull. Tashti pse po e them këtë, sepse temat të cilat po na presin si vjet. Kam përshtypjen që Kosova në vitin 2018 ka me marrë drejtim për shumë çështje e të cilat nuk janë të lehta për Kosovën. Na duhet debat politik, na duhet dialog mes vete, na duhet konsensus për tematika ndryshme. Na duhet ma shumë me nejt me njëri tjetrin subjekte politike në mënyrë që me i tejkalu sfidat cilat na presin. E para është gjykata speciale, për cilën duket sikur e kemi në prag derës tashmë. E dyta është themelimi i asociacionit, që nuk ka me qenë sfidë krejtësisht e lehtë, dhe treta që është shumë e rëndësishme, është si po përfundon ose si po japim epilog dialogut me Serbinë. E që në fakt kjo është edhe çështja që lidhet me asociacionin. Nesër neve kanë më na thonë gjitha këto, kanë më na thonë që vazhdoni dialogun në mënyrë konstruktive, kanë më na thonë që kryeni demarkacionin si obligim, kanë më na thonë që luftoni krimin organizuar dhe korrupsionin, por tek e fundit nuk po e bëjmë këto për Bashkimin Evropian, nuk po e bëjmë këto për Mogherinin dhe për Juncker, ose pra nuk do duhet ta bënim si detyra për cilat ne i kemi, po them kam përshtypjen që viti 2018 është ndër vitet më të rënda politike që kemi me e pas si klasë politike. Prandaj debati për demarkacionin nesër uroj që të jetë në funksion të një fryme më kooperuese, më bashkëpunuese, sidomos de faktorit politik shqiptar. Gjithmonë po e them këtë, normalisht edhe pjesë tjera të cilat janë jo serbe, por pjesa e listës serbe është tërësisht e manipuluar. Nuk ka që s'ka një deputet aty i cili mund të rezonoj pak më objektivisht, po se pyet kush atë. Nuk guxon asnjë deputet i listës serbe të mendoj vetë. Janë instrument i Beogradit dhe Beogradi kam i keq përdorur ata. Prandaj rasti nesër i debatit po them le të na shërbejë si një mundësi që ne me debatu me njëri tjetrin. Edhe nëse sepse zoti Shala tha shumë mirë herën e fundit në fjalimin e tij në Kuvend, tha, edhe nëse kryeministri Haradinaj s'ma mund me na doru si persona, le të na respekton pozitën tonë si deputet në mënyrë që më na dhon rastin që ne me respektu ato si kryeministër në funksion, jo si person. Sepse s'po flasim këtu për zotin Haradinaj si djali i Bat Selmi që përmend shpesh në Kuvendin e Kosovës, po flasim për kryeministrin e vendit, për institucionin. Prandaj si tillë të jemi në funksion të këtyre tematikave, pse
kam përshtypjen që kam qenë një ndër vitet më sfiduese dhe më të rënda për politikë bëmjen, edhe jo vetëm për politikë bërjen, po edhe për popullin e Kosovës. Për cilin na duhet konsensus nacional të cilin nuk e di nëse jemi në rrugën më të mirë me mbri, po ndalim prapë të dialogu dhe mesazhet që mund t'i marrim nesër, a jemi të gatshëm për të hyrë në stadin e ardhshëm, nëse po, cili kish me qenë eventualisht roli i LDK-s në këtë punë? Spari, për mendimin tim, këtë delegacion që na përfaqësoi në Bruksel, në emën të ekipit negociator me palën sërbe, thënë të drejtën lë shumë për të dëshiruar. Janë njerëz që një pjesë e madhe e tyre nuk e kanë asnjë përvojë politike, sepse ne po e quajmë dialog teknik, në esencë është komplet dialog politik. Pra dhe vendimarrja politike edhe vendimarrja nëse ka pjesë teknike aty. Thjesht, ajo përbërja ati ekipit lë shumë për të dëshiruar, nga ata 12 antarët e ati delegacioni që ishën në Bruksel, 3 ose 4 e kanë një background limituar politik dhe thjesht mu personalisht, si qytetar, po edhe si deputet, nuk më mbushin mendjen që do t'jenë ekspeditiv dhe do t'i mbrojnë në mënyrë të denjë interesat e vendit tonë. Në ndë, korniza dialogut duhet të rishiqohet dhe në tre duhet të vëhen limite kohore të implementimit. Sepse unë e kuptoj që ai proces nuk është i lehtë dhe ballafaqohesh me shumë sfida, me palën tjetër me cilën negociojmë që dijen historikisht që kur nuk e mbajnë fjallën, por ne duhet të insistojmë të intermediatorit të ndërmjetësuesit që thjesht t'ju vejnë pikë disa gjërave qofshin ato edhe teknike. Në këtë kuptim, duhet besoj që nuk do të ketë lëvizje serioze, sepse presidenti i Kosovës dhe ai i Serbisë po tentojnë që ta mbajnë si monopol çështjen e dialogut. Dhe e kemi diskutuar para 2-3 ditëve edhe në grup. Janë 2 koncepte në Kosovë. Është koncepti i Kosovës shtet i pavarur dhe neutral, i hapur ndaj Shqipërisë dhe Serbisë, i integruar në BE në NATO dhe në miqësitë përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që thjesht ka qenë artikulim i kërkesave të këtij popullit që i ka pri Naser Rugova dhe LDK-ja dhe pjesa dërmuese e elitës intelektuale të kohës. Dhe është koncepti i dytë që e ka udhëheq koncepti i smajtës ekstreme shqiptare, me një akademik i cili kur u mat në vote kuptoi se ku gjendet, dhe me linjen e Tiranës dhe Kretës pas vitit 1996 në Tiranë, që thjesht mendojnë që duhet të ndahet Kosova dhe të arrihet një farë pajtimi historik në thojza shqiptaro-serb pa Kosovën dhe me një tendencë paternalizmi, si që shprehu Haptas, kryeministri i Shqipërisë me rastin e 10 vjetorit në kuvend. Por, këto është populli se pavarësia e Kosovës, pas lidhjes shqiptare të Prizrenit dhe shpalljes pavarësisë të Kosovës të Shqipërisë me 1912, shpallja e pavarësisë Kosovës, është e arritura më e madhe historike e shqiptarëve. Nuk do të lejojmë paternalizëm dhe nuk do të lejojmë avanturat e tilla, sepse tani po thuaj se LDK-ja është grupi më i fuqishëm parlamentar në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Në këtë kuptim, ka tendenca pa u elaboruar, pa u analizuar, pa u debatuar në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Te e fundit na jemi republikë parlamentare. E zgjedhim edhe presidentin, edhe qeverinë. Ata neve na dhën llogari. Thjesht nuk do të lejojmë që të bëhen truqe të tilla. Në qoftë se është dialog politik. Po nuk do të lejojmë rësës. Nuk do të lejojmë në Qa keni leju dhe i si tash? Çka kem leju? Veç merri çfarë vendime shka marrë qeveria dhe qa keni baj jo? Veç një moment, na nuk mund tani dalim Hajde, t'luftojmë, na po e por dim. do të marrim mosa, po e shef që vendimet e mdho Zoti Kajtazi. As 1 milimetër nuk mund të lëvizin pa pjesëmarrjen e lidhjes demokratike të Kosovës. Dhe në këtë Po kuptim, flasim për një çështje që është tepër e madhe, dhe që është demarkacioni. Po na kemi për çdo ditë Kemi edhe probleme të tjera. vendime këtu që prekin jetën tonë, për të cilat LDK-ja
I kemi adresuar të gjitha, i kemi thirrë më tepër se 5 interpellanca, sepse ky kuvend ende nuk ka filluar punën në binor normal. Kemi shëndetësinë, kemi arsimin, kemi ndotjen e ajrit. Kush i ka hapur këto tema? Lidhja Demokratike e Kosovës. Falni, dhe do t'i hapim në kontinuitet. Por, të këto çështje të rrugove nacionale. Ju keni ba debata dit, njën e pi debate më të kota për mu është zhujtja me armë e ati. Jo, sësë është diçka. Po na e kemi krejt politikan të armatosën, mëre? Në legislaturën e kalume ke pas 80 deputet me armë e leje. 80 deputet. A din sa deputet LDK-s martin armë e leje? A din? Kemi ministrin dhe drejtësis, Abelar Tahiri, i cilin e kohën sa ka qenë këshilltar i presidentit, ka marrë armë, e kam aplikacionin e ti për armë, pa kur far arsyetimi, thjesht thot, munima i sigurt. Qka jeti munima ma? Ky po të që debatin kuvend ka qenë... A diçka jem të thonë, unë jam të... Jo, dëgjam. Unë jam të thonë se vendime për çdo ditë qeveria ka vendime të këqija që ato i marë, e kur gjë s'jeni të mujtë me bo. Hiq, absolutisht. Kur gjë. Cilin vendim tina e keni... Ne jemi bashkë me vetëvendosin, e kemi dërguar në gjykatë kushtetuese vendimi për rritjen e paga. Edhe u pezullu. Ne jemi në përgatitje të çështjes që do ta referojmë gjykatë kushtetuese për faljen e borxheve. 50 milion euro të ambalazhës vetujt. Ne kemi ngrit, ne kemi kërku 3 interpellanca po presin për kryeministrin. Ne kemi kërku raport, debat për raportin 100 ditor të punës qeverisë. Po s'po vjen, ku i? Ne kemi kërku. Po veç një sekond, nëse pret tipi LDK-s me dalë në rrugë, me i kallë institucionet, kur s'ki me e pa? Jo. S'ki me e pa që ato. Me pritë që kemi me ngre një deputet zhagna për salë, s'kemi me e ba, as ministra jo. As kemi plan me gjujt me vezë, as kushe. Na për i shfrytëzojmë instrumentat kushtetus. Pse ata po ikin, edhe po na e qesin temën e specialës, që vën pikpyetje raportin me këtë bashkësinë ndërkombëtare, është tematike që për te partisë politike si LDK. Ne po flasim për shoqërinë më sani. Çështja e debatit për armë, për Jo, vetëm ta themi kjo, o krejtësisht normale, nëse ne respektojmë ligjin për armë, aplikojnë njerëz për armbajtje me leje. Prandaj kemi nxjerrë ligjin për armë. Le ta marrin bazë lejes, janë autoritetet të cilat do duhet mbikëqyreshin apo japin me leje të cilat meritojnë apo jo. Por problemin unë e kam themelor këtu kur dikush e merr dhe gjun edhe shfrenohet mënyrën se si egzaltohet duke festu dikun nga ynyra dhe nga mishi aty dhe gjurën me pluma qërë ku kemi një numër të madh të vdekurin në Kosovë si rezultat i kësaj. Dhe kur ta bën këto Zavendës kryeministri, ministri për inovacione, për investime strategjike në Kosovë, këto kam të lashën serioze. Dhe unë menoj, kur çdo pe politikanëve që do ta bënte atë, ma minimumi që do duhet ta bën, dorëheqja. Sepse nuk është posti politik vetëm si një post i cili ti kemi kry punët e tua. Ka dhe moral aty, ka edhe mesazh që bartë në funksionin tanë, në përgjegjësinë publike që ki ndaj njerëzve, për posa asaj që ki bërë vepër penale. Sepse edhe nëse merr armën me leje, s'ki drejt me dalë me gjujt në për dritar aty, madje edhe me armë automatike disa tjerë ishin aty. Tash dikush mund me relativizu këto, me thonë kjo është traditë, siç vazhdai. Por traditat e këqija ne kemi pas traditë me kanonin e lekës me ovran janë me tjetrin. Gjakmarrën e kemi pas me kanun. Po tash na i kemi lanë kësha ato, ne po duhem me hyrë në Evropë. Dhe unë i thash me një rast tash. Veç hyni bëni një research në Google. Ku festohet me armë? Keni me i pa dofise primitive o ka Kurdistani, ka Bangladeshi, ka Pakistani, madje edhe gra dalin të festu, ndërkohë ne po flasim për një vend i cili po menon si vjet me apliku për antarësim bëj. Prandaj për mua është bile relativizimi i kësaj tematike, edhe nga ju sot për edhe tjerë, për mua është për më shqetësu, thëmë, si marë për relativizojnë këtë, pa i s'ka problem për gjujnë shqiptarët, marë kemi me nalë këtë punë, sepse s'është kulturë e mija. Kemi adresu në institucionet ku ne jemi thyrë. Që në fakt është minimumi që edhe mund të bëni. Nesër, në rend ditë është demarkacionit, gjithësisht ratifikimi i demarkacionit të kufirit me malin e zi për të cilin, deri më tani, nuk ka konsenzus, nuk ka numër të mjaftueshëm për 80 votave dhe në pjesë mirë të misionit e kaluam duke
parashiku se çka në fakt mund të ndodhë nëse nuk kalon. Për shkak se po ashtu nesër për vizitë në Kosovë qëndron një delegacion i lartë i Bashkimit Evropian dhe e tëra në fakt varet prej mesazheve që do të marrim nesër, edhe prej asaj se si do të veprojmë në kuvend, gjë që e bën të paparashikueshme situatën deri këtu jemi dakord, por se cilat mund të jenë pasojat eventuale mund të flasim pas ditës së nesërme duke mos dashur të parashikojmë nëse në fakt janë votat ose nëse dikush do të reflektojë, e përdori termin Dritoni prej shqiptarëve edhe mund të bëhen 80 vota, duke falendëruar Driton Selmanaj, Naser Rugovën dhe Vehbi Kajtazin këtu e shlajmëroj klikun për sonte, shihemi nesër, miru pafshim.